Çelia Gjykatës Administrative është pritur mirë edhe nga biznesi në jug të vendit. Kreu i Dhomës së Tregtisë për Gjirokastrën Mustafa Davulli tha për televizionin Kanal 7 se ka qenë nismëtar të kërkesës për çeljen e kësaj gjykate, pasi do të shkurtojë mjaftkohë, por edhe kosto ekonomike biznesit. Ne kemi qenë pjesë e 30 organizatave të ndryshme për hartimin e ligjit të Gjykatës Administrative së Dhomës dhe jemi shumë të kënaqur që kjo u bë realitet. Është penguar nga politika për disa vjet dhe ka qenë një nga tre kushtet e Bashkimit Evropian që zhvend vendin ton, por që faktikisht krijimi i saj, megjithëse në fillim është një piknisje, nuk mund të themi që efektet do jenë të menjëhershme, por duke gjykuar nga vonesat e mëdha deri në me vite në gjykimin e çështjeve administrative dhe sidomos ato që kanë lidhje me biznesin, mendojmë që do të jetë efekt. Gjykimet e çështjeve kanë krijuar probleme financiare të biznesit, probleme psikologjike. Në këtë rast çështje do të gjykoj një organ i specializuar i ISOR-i, jo organet përkatëse shtetërore që kanë marrëdhënie ose organet fiskale doganore që bënin ligjin, domethënë edhe si thonë fjalë urtë edhe zotë edhe shkop, si thonë. Në këtë rast mendojmë që specializimi i gjyqtarëve në këtë fushë, domethënë problemet e lidhur me problemet ekonomike e financiare do të bëjë që çështjet të gjykohen drejt në një periudhë shumë të shkurtër, duke ulur koston financiare, koston psikologjike, por edhe kohën që është lidhur me to. Në një periudhë shumë të shkurtër, biznesi do jetë i çliruar nga humbja e kohës, do të jetë i lirë për të zhvilluar aktivitetin e tij, për të menduar ndryshe. Këto janë një përsosje e demokracisë, masa që ndikojnë në rritjen e biznesit, në çlirimin e tij nga disa probleme administrative e tjera që i rëndonin në këtë periudhë që kemi kaluar. Deri tani në gjykatën administrative në Gjirokastër janë dorëzuar 4 çështje: 2 çështje për ndërtim e paleje, 1 çështje konflikti dhe një biznesi me Bashkinë Gjirokastër, ndërsa një prej çështjeve nuk ka qenë kompetencë kësaj gjykate. Ankimi administrativ paraqitet si mjet juridik shumë i rëndësishëm i kontrollit të lishmërisë së veprimtarisë së organeve të administratës publike dhe një mjet për mbrojtjen e drejtave kushtetuese të subjekteve të së drejtës si pjesë e procesit të rregullt ligjor, nëpërmjet të cilit kërkohet shfuqizimi ndryshimi i aktit, si dhe kundërshtohet refuzimi palishëm i organit për të nxjerrë aktin.